raportin e vjetor të Komisionerit për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e dënave personale për vitin 2023. Në bazë të nenit 103 të regulores të kuvendit dhe nenit 31 të ligjit nr. 98/87 datë 10/3/2008 për mbrojtjen e dënave personale ndryshuar, sot do të paraqes raportin Zoti Besnik Dervishi. E ftoj Zotin Dervishi që të hyjë në sallë edhe të marrë fjalën sipas nenit 103/7 të regulores. Po. Zonja drejtuese e seancës, sa kohë ka koleg që janë regjistruar për të folur? Sigurisht që kanë llogaritur edhe kohën e pjesëmarrjes në seancë në varësi të rendit të ditës. Që kështu ose do duhet pritet komisioneri shtetror, meqense njëkohësisht me orarin pasaj lënë seancë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ose të bëhet pushim derisa të vinë kolegët që kanë regjistruar emrat e tyre, nuk është asnjëri në sallë sepse kanë llogaritur kohën kur i vjen për të folur. Dhe koha nuk e kanë në këtë moment. Faleminderit për ndërhyrjen. Besoj që përgjatë 20 minutave që komisioneri për mbrojtjen e dënave personale do të mbajë raportin e tij, koha është mjaftueshme në dispozicion që kolegët deputet të mund të thirren edhe të mbajnë fjalën e tyre. Ju lutem ftoni zotin Dervishi që të mbajë fjalën e tij. Tjetër, se sot është di seanca plenare, seanca nuk është frekuentohet me vetëm 20 minutëshin, 5 minutëshin, 10 minutëshin e saj. Ju lutem, nuk do ndërpresim seancën dhe asë nuk do pezullojmë seancën, sepse nuk kemi asë një arsye të tillë. Kolegët deputet që janë regjistruar, të njoftohen, ka kohë 20 minuta që të vinë. Fjallën e ka zoti Dervishi, ju lutem. Po pra, pikërisht e dëgjova ndërhyrjen tuaj, urdhrova edhe shërbimet që të njoftojnë kolegët. Ndodhi kjo gjë e papritur. Po ndodhi kjo gjë e papritur pra, që nuk është komisioneri dhe kuvendi vazhdon punimet. Kuvendi vazhdon punimet, dakord. Ju lutem. Kolegët që ju keni përgatitur për të folur sot, njoftojeni, po marim masa dhe ne ti njoftojmë dhe të vinë. I lutem mos e bëni këtë gjë të tani, ky është debat i pa kuptim. Dakor, ky është debat i pa kuptim. Se unë mund t'ju thosha, zoti Bardhi, sa kohë doni ju që ta ndërpresim seancën që t'i njoftoni kolegët tuaj, meqense ta ndërprisni seancën? Sa ta ndërpresim seancën? 24 orë ta ndërpresim. Seanca vazhdon. Kolegët kanë për detyrë të jenë këtu dhe të ndjekin seancën. Nuk ka angazhim tjetër sot për askën nga deputetët e Kuvendit të Shqipërisë përveç se angazhimit në seancë. Kaq, ju lutem uluni tani ose vazhdojmë më tej këtë debat të pakuptim. Ju lutem. Ju lutem mund të uleni? Po patjetër. Rendi ditës ndryshoj për një arsye objektive, jo subjektive, dakord? Sepse ndodhi situata dhe nuk mbahet dot ky raportim tani. Jo, nuk votoj asgjë të ngjashme. Jo, sepse nuk ka ndryshuar rendi ditës. Në thelb, thjesht kjo pikë nuk mund të zhvillohet tani. Ju lutem zoti Bardhi uluni. Uluni dhe na lejoni të vijojmë rregullisht. Ju lutem. S'po ndryshoj agjendën. Rrethana e mos paraqitjes së komisionerit në momentin aktual është një rrethanë e njohur publike, nuk ka nevojë fare dhe është e pavarur nga Kuvendi i Shqipërisë. Dakord? Kurse kjo që ngrini ju është thjesht një pretendim i pastër sepse ka kohë. 20 minuta që të njoftohen të gjithë kolegët dhe të vinë. Dakord, kudo që të jenë. Patjetër, kudo që të jenë. Sepse propozohet që je në seancë plenare i thirrur dhe i mbledhur. Zoti Dervishi, fjala është për... Faleminderit